Iliri që në të vërtetë është i jep një lloj decentralizimi, por pastaj në anën tjetër duke pas parasysh qëllimet e mbrapshta të posaçërisht të komunave veriore që të keqpërdorin këtë autonomi apo pavarësi që jep kushtetuta, atëherë e bën pak problematike, sepse në një anë shteti i Serbisë e ka kundërshtuar në vazhdimësi, në anën tjetër prej së mbrendshmit mundohen në maksimum të shfrytëzojnë ato prerogativat kushtetuese dhe në anën tjetër, duke mos parasysh që ende nuk e kemi të përfunduar shtetndërtimin, mund të keqpërdorin dhe e keqpërdorin në vazhdimësi kushtetutën për me tentu me rrënu shtetin e Kosovës. Në këtë drejtim nuk duhet të jemi na ndoshta të frikësuar nëse mundemi të kemi pranim të plotësim të kushtetutës apo nëse shkon të qëllimi centralizimit të me anë të ligjeve të ndryshme, sepse secili edhe kryetar të komunave kanë drejt me ataku në gjykatë kushtetuese, po nuk e shoh në këtë perspektivë ku gjendemi na si Kosovë, të mos përfunduar shtetësinë e Kosovës ende, me një Serbi armiqësore, nuk e shoh gjë të keqe me centralizimin e shumë gjanave apo tentimin për centralizim derisa nuk ndikojnë në të drejta dhe liritë e një.